Mark Marku në gjendje të rëndë. Qeveria akordon fond për kurimin e tij. Qeveria ka akorduar një shumë prej më shumë se 1 milion lekësh për kurimin e ish deputetit të Partisë Demokratike dhe pedagogut Mark Marku. Urdhri është firmosur nga Zëvendës Kryeministri Arben Ahmetaj, ndërsa është kërkuar nga Ministria e Shëndetësisë. Shpenzime do të përballohen nga fondi sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor dhe pagesa do të bëhen me paraqitjen e faturave përkatëse të institucionit të kurimit.